Ndryshe. Përshëndetje, përshëndetje gjithë miqtë e ardhur në Top Albania Radio. Edhe jemi burrë. Ta bëjmë njëherë se jo, kjo siçë. Edhe 3-4. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur. Se çfarë është? Ne ti nuk kemi. Nuk kemi. Çfarë ka ndodhur me ty sa ne? Nuk kemi regjistrim? Jo, jemi regjistrim. Jemi regjistrim. Ta bëjmë njëherë se ishim si poshtë. 3-4. Përshëndetje, përshëndetje të gjithë miqtë e ardhur në Top Albania Radio. Ne jemi ndryshe, sot është martë, sigurisht çdo të martë jemi ne. Nuk do jemi shumë, do jemi edhe pak kohë, sepse do fillojmë edhe në pushime si gjithë tjerë. Po, mund të jemi në, nuk e di më sa ditë janë, më sa në metrat e fundit garës për këtë sezon sa ne. Po, në momentin e fundit tani ka filluar, të ndihet aroma e lekëve të prishura. Kutimin për pushimet, ëh. Aroma e tymit në përrrug, sigurisht edhe ndërtime pafund që kishte, o baba, e pe fundjavës, ishte fundjavtin. Isha në fundjavë po këtu, afër jo larg Tiranës, larg Tiranës, po isha Dhërmi valla. Nami. Po nuk e di, Nami, jo më jo, s'kishte Nami, jo. Nami ishte vetëm në një vend. Ku? E di sa ishte në një vend birra, kot po them. Nuk e di. Mu thuaj çmim. 8000 lekë, 2 vjetra. Ore hec. Bash kom çaj etje po. Hec. Do thy kokën. Hec. Do thy turit. Ore hec. 20 lekë. Hec. 30. Hec. 800. 36000 lekë. Jo. Ishi se birr. 36000 lekë. Jo, s'kam. Kulmi. Kulmi. Po jo, më nuk e nga unë pak unë tjerët, po që nësi ka, po 36.000 lekë si se birë, ma pak, 36.000 lekë bëhet fjerë në i birë shumë veçantë. Të vjetra. Që e ke përshë, a po birë e zakonshme, se tani... Po birë, ma vata, si do gjithë jetë, sa mund kemi birë. Se këtë dojetë mërë nga ty. Birë që i thonë nga këto artizanalet, janë aty në kampalë, 8.000 lekë vjetra është, 800 lekë është birë. Ja, 1.000 lekë. 10.000 lekë djetra, po jo 36.000 lekë djetra. Një birë, një birë. 36.000 lekë urina. Sa e pjetë të atje. Mirë, përshëndetje të gjithë ju që përna ndisht në momente, si do mos ju që jeni për makina, atje. Sepse dashuria jonë është me ju në përgjithësi, sepse ju në shoqëroni, të pak të në të dy orë, unë e di që në, kur bëhet fjalë për ditë e martë, dhe mëndja është në orën 18 në orën 20 që jemi ne këtu. Mirë, Sara ka. Një përshëndetje çik për realizojnë to Vinin. Vinin Alisin. Sigurisht e DJ në një koncert po dhe Alisin. Regjia televizive patjetër ne vlerësojmë shumë. Okej, okay, Sara ka i bën radio televizion tashmë. Jo. Radio televizioni ndryshe. Mirë, Sara ka merak ata që udhëtojnë në makina, kurse Adi ka merak ata që na ndjekin nga YouTube. Ato, YouTube ti vdes për ata. Ato majo. Ti për tuba, ti gjithë jetën ke vdes për tuba. Do kemi YouTube në Salanda me Salanda. Salanda plop. Plop në YouTube. Jo. Tre YouTube-a di un. Jo ta i veni do ket në YouTube. Po pra. Jo. Ça thotë jalla? Ça thotë ti? Kenë? Jo, kenë. Vend tjetër. Ne do shkojmë të haxhim lekët. Ktu do i marr pa ti të haxojmë. Mirë, jo, e di çan bëri për shqipe Salsano sot, po shikoj lajmet dhe ishte një informacion i ardhur nga qeveria shqiptare pa ti. 90% e turistave kishin pushtuar Sarandën. Salanda është Salanda. Salanda është plot. Salanda. Salanda është plot. Domethënë ka shumë lëvizje. Ka shumë lëvizje, okay. Po Sara dhe modil vinëm. Po Sara dhe modil vinëm. Ndërkohë që ne do ta nisim të emision sigurisht me atë që Vini, nuk e di pse, po i zbër fiksim. Domethënë e ke parasysh ku është një kështu, është bër addicted që thon. Addicted mbas këngës parë që hap gjithmonë ndryshe. Dhe ne jo, apo ja prit. Çfarë një sekond, jo, kam një për të ftuarin jo, e mos e fut vino. Mos e fut. Për të ftuarin e sotëm ne kemi sjellë për Vinin, meqë Vini është regjisor dhe do të çohë një regjisor nga afër. Apo jo mirë. Mirë, mund të themi që sot në orën 19:00 kemi djalë të shkëlqyer. Mhm. Një djalë king, king, po dhe një regjisor shumë i mirë. Një ish i shëndosh që vazhdon të jetë i shëndosh. Redi 3 do vinë sot në orën 19:00 për gjithë ju që pëlqeni kinematografin, televizionin, do gjoni gjëra interesante sot nga Redi 3. Shpresojmë. Unë kam bërë pyetjet gati çdo gjë tjetër. Mirë, e nisi me këngë, patjetër kënga ndryshon atmosferën dhe studiot atje në rrugë, por atje. Unë do të bluzën tash do të slim. Fet boy slim. Fet boy slim. Fet boy slim. Me që po flis për fet. Fet boy slim. Të trash dhe të holl. I trash i djali hollës. Burra, burri djali i trash dhe i holl. Si përkthehet kjo më? I trash i trash i djali holl. I trash i djali holl. Po ja çu fjalë për fjalë. Se a piccolo grande amore. Ah, okay. E madhja e vogla dashurie. Si ta përkthejmë këtë? Ha, përkthejmë. E dëgjojmë një herë. Po pra, po i drejtë. I trashi holli dhe djali. Tre vetë. I trashi dhe i holli merret për çfarë? Çoje vino, ngrizën ju e qeni për makina tash. Vet boj slim.